Mirë se vini në videon e radhës. Nisur dhe nga sugjerimet tuaja, në këtë video sot do të bëjmë analizën e një kanali në YouTube në gjuhën shqipe dhe do të tregojmë se çfarë është bërë gabim, çfarë mund të përmirësohet në këtë kanal. Duke qenë se këtë sugjerim e dha pikërisht influence nga Izi, pra që është një vajzë që ka një kanal në YouTube dhe trajton tema lidhura me shëndetin, atëherë edhe në këtë video ne do të trajtojmë kanalin e saj në YouTube. Qofse dhe ju doni që në videot e ardhshme të analizojmë kanalin tuaj të YouTube-it, komentoni në këtë video. Dhe pa humbur kohë, fillojmë me kanalin e Izit. Analiza që do bëjmë këtij kanali është duke filluar që nga paraqitja ose brandimi, përshkrimi i kanalit, do shikojmë videot me radhë, titujt, përshkrimin e videos, narrativa që përmban secila nga videot. Gjithashtu do bëjmë një studim të YouTube Shorts, se si janë shfrytzuar në këtë kanal për më shumë reach, për më shumë vizibilitet, konsistenca në postime dhe interaktiviteti në platformë. I marrim këto me radhë, fillojmë që nga paraqitja, nga ana estetike e këtij kanali. Brandimi është një pjesë shumë e rëndësishme çdo lloj kanali në YouTube apo çdo lloj biznesi që ka prezencë në rrjetet sociale. Për arsye të thjeshta se ngjyra që ju përdorni, fontet që ju përdorni në një formë ose në një tjetër e përfaqësojnë biznesin tuaj dhe në këtë formë ju krijoni identitetin tuaj në internet ose online. Në rastin konkret në këtë kanal, ajo çfarë un kuptoj të paktën nga channel arti ose coveri, quajini si të doni, gjithashtu edhe nga logoja, kuptoj se ky kanal është tek paleta e ngjyrave, tek jeshilja, mendja, pra kjo kategori ngjyrash, sepse në fakt elementet që përfaqësojnë brandin tuaj duhet patjetër të jenë të pranishme në radhë të parë tek logoja juaj dhe tek coveri juaj. Për sa i përket channel artit ose cover të këtij kanali, do doja të kishte diçka më shumë. Minimalistja preferohet jashtëzakonisht shumë, por ky është një kanal në fillimet e veta. Pra ka vetëm një muaj që është aktiv, ka 26 subscribers dhe dikush që vjen këtu për herë të parë ka nevojë për diçka më shumë informacion se çfarë trajtohet në këtë kanal. Që njerëzit të krijojnë pritshmëritë të tyre të duhura për çfarë është ky kanal, çfarë temash trajtohen, pra çfarë mund të presin ata nga video që do ndjekin këtu. Në këtë mënyrë i jepni një motiv më shumë njerëzve për të bërë subscribe apo jo. Prandaj, përveç se shëndet, bukuri dhe më shumë, pra që këto janë disa fjalë kyçe që shërbejnë për treguar se rreth cilave tema sillen videot në këtë kanal, do doja që këtu të kishte një informacion për shembull sa shpesh postohet, çfarë ore postohet, në cila ditë të javës postohet në këtë kanal. Gjithashtu të ketë ndonjë foto. E mira do ishte për shembull që Izi, vajza që ka këtë kanal që bën gjithë pjesën e voice artist në këtë kanal, të kishte një foto të veten, nëse ka dëshirë, nëse jo të ketë diçka të fushës, nuk e di, një foto, çfarë do, mbasi diçka lidhur me shërbimet e saj. Gjithashtu të përmbajë një CTA këtu në krahun pranë ikonave të rrjeteve sociale në mënyrë që të çojë trafik edhe zëm tek Instagrami i saj ose tek faqja e saj në TikTok. Pasi në Instagramin e saj ajo ka faqen në të cilën ka të renditura shërbimet, siç janë fizioterapia, masazhi terapeutik, kupa, trajtimet me hijame, pra të gjitha këto që promovohen kryesisht në Instagram. Në këtë mënyrë mund të çojë më shumë trafik dhe sigurohemi që puna që ne po bëjmë në YouTube nuk është se thjesht puna sjell view, por po sjell view që konvertohen në klient. Pastaj, për sa i përket logos, okay, kjo është dhe logoja që ka përzgjedhur, dhe kalojmë pak tek përshkrimi i kanalit, pra në sektorin about. Gjëja e parë që më bie në sy është përdorimi i ë-ve dhe ç-ve. Duhet kuptoni se në rrjetet sociale nuk ka nevojë që të përdoren ë-t edhe ç-t, pra sepse sidomos YouTube-i që është një rrjet, një platform search engine, ku njerëzit pra bëjnë kërkime, ku si rezultat shfaqen videot tona ose kanali jon dhe ne mund të shfaqemi në search edhe nëse njerëzit po bëjnë kërkime në Google, pra jo domosdoshmë në YouTube, gjithsesi kanali jon në YouTube mund ju shfaqet si rezultati i kërkimit të tyre edhe kur ata bëjnë kërkime në Google, por nëse ne përdorim ë dhe ç, shanset janë që të ndikoj që të mos shfaqemi në search, sepse askush nuk bën search duke përdorë ët edhe qët. Pra, të gjithë përdorim standardin nga tastiera. Prandaj, kjo është gjëja e parë që do thoja që Izi duhet të përmirësoj. Më pëlqen pjesa që ka bërë një përshkrim të sajnë, pra prezentohet, ajo është Izi, dhe dëndaj informacione dhe frymëzime në kanalin e sajnë. Njëkohësisht, pjesa e përshkrimit është rëndësishme që
të bëni një përshkrim të tillë që ka të alternuar sa më mirë fjalë kyçe që përshkruajnë drejt për drejt kanalin tuaj, biznesin tuaj. Gjithsesi, ky kanal nuk është se ka dhe shumë video për të patur një qartësi se cilat janë temat rreth të cilave sillet kryesisht, por duhet të ketë më shumë alternim të termave si shëndet, bukuri, ushqyerje mbase, pra disa terma që lidhen drejt për drejt me atë që Easy bën. Pra nuk mendoj se duhet mjaftohet vetëm me këtë kuot, me këtë thënie këtu e cila vërtet është shumë e bukur dhe më pëlqen, pra është shumë e gjetur për të patur si parim nga dikush që punon në këtë industri dhe madje kjo do më pëlqente që të ishte pse jo edhe në cover ose në channel artin e këtij kanali. Ka edhe një CTA, pra një thirrje për veprim që ju të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles që njoftoni sa që ka video të reja, dhe një CTA tjetër për të ndjekur atë në Instagram për më shumë detaje për sa i përket profesionit të saj, sepse faqja e saj në Instagram ka informacion rreth shërbimeve që ofron klinikën që ka dhe mënyrën se si ju mund të punoni me të. Dhe më pas kalojmë tek sektori i videove, ku shikoj që ka vetëm një video, ndërsa këto të tjerat janë YouTube Shorts. Shikojmë videon e parë, paktën disa sekonda. Po kthejmë nga fillimi. Dieta pasive është e dëmshme për trupin e njeriut. Por a e dini pse është e dëmshme dhe si mund të parandalojmë rreziqet e shërbimeve të inaktivitetit? Gjëja e parë që vjen në sy është titulli i videos që ka nevojë për të rregullohet kjo pjesë a përdorimit të ë-ve dhe ç-ve nëse do kishte. Për arsye që ne përmendëm sepse mund t'ju penalizojë në search. Njëkohësisht unë rekomandoj që kur vendosni titujt e videove tuaja, çdo fjalë të fillojë me shkronjë të madhe, pra rreziqet është okay. Fshehura, fjalët e të madhe, qëndrimi, pra po flas për fjalët me kuptim të plot, jo pjesëzat. Dhe njëkohësisht mund vendosni edhe grupe fjalësh të gjitha me caps lock në mënyrë që të vini fokusin të një grup fjalësh. Për shembull, rreziqet e fshehura të qëndrimin ndenjur për një kohë të gjatë, mbasi gjithë këtë grupi fjalëve mund të bëjmë me caps lock ose mund të bëjmë me caps lock vetëm fjala rreziqet. Mund të bëjmë si të parandalojmë pasojat, mund të jetë në fjalë me shkronja të gjitha të mëdha, pra me shkronja kapitale, në mënyrë që të vëmë fokusin tek disa fjalë që mund ta bëjnë këtë video më të preferuar për të klikuar nga njerëzit që kanë interes për këtë temë. Gjithashtu kur vendosni titull, në përgjithësi mundohuni që fjalët që mund të jenë më tërheqëse për njerëzit për ta klikuar këtë video t'i vendosni përpara, sepse sidomos kur dikush po ndjek videot në mobile, pra në celular, ka mundësi që të mos i shfaqë gjithë titulli i plot. Pastaj për sa i përket narrativës ose mënyrës se si interpretohet materiali në video, mënyra për se si flitet dhe transmetohet i gjithë materiali, po ta shikoni si video, realisht ishte shumë interesante. Më pëlqeu shumë dhe mendoj se ka shumë nevojë që materiali till të trajtohet në shqip sa më shumë ditë të mundur, por do doja që Easy në mënyrën se si flet, të jetë pak më aktive, zëri të ketë më shumë intonacion, sepse mund të vijë një moment që njerëzit bezdisën dhe nuk i tërheq dhe nuk i bën që të qëndrojnë më gjatë në video, pra më të angazhuar, duke dëmtuar rënd pjesën e watch time. Dhe kam thënë disa herë që në YouTube mënyra më e mirë për të rritur, pra që dhe algoritmi ta promovojë më shumë videon tuaj është nëse ju arrini të siguroni të paktën deri në gjysmën të videos vëmendjen e shumicës së njerëzve që ndjekin videot tuaja. Prandaj do të sugjeroja që Izin kur flet, ta kesh skriptin mbase të shkruar diku, ta regjistrosh veten, dëgjoje veten pasi e ke regjistruar dhe mendo nëse ti do ishe viewer, a do të kishe dëshirë ta ndiqe një video të tillë, pra atë jep ty, atë zgjon ty interes, atë bën që të jesh e vëmendshme përgjatë gjithë videos. Njëkohësisht do sugjeroja që te klipet që janë vendosur të shoqërohen herë pas here me tekst për të theksuar akoma më shumë ndonjë pjesë të informacionit që ti e shikon si më të rëndësishme. Një shëndet shumë më të mirë. Por kujdes, asnjëherë mos bëni paralele me kokë poshtë, pa përpjekur të mbaroni punë të ndryshme në këmbë. Se të mos ngriheni dhe të bëni ca ushtrime, komentoni poshtë për çdo paqartësi ose nëse doni të shtoni diçka nga eksperjenca juaj personale. Faleminderit që më ndoqët dhe mos harroni të suportoni duke bërë subscribe në kanalin tim, pasi çdo javë do publikoj informacione të reja të dobishme. Okej, më pëlqen që ka një CTA në fund të videos, është përmendur dhe nuk është kërkuar që njerëzit të bëjnë subscribe
pa ju dhënë diçka në shkëmbim, pra ju kërkohet që të bëni subscribe sepse ajo do postoj materiale të reja për ju çdo javë. Njëkohësisht kërkon edhe mendimin tuaj në sektorin e komenteve. Pra kjo është një mënyrë shumë e mirë për të kërkuar mendimin e audiencës për të treguar që juve ju intereson mendimi i tyre dhe kështu rrisni më shumë interaktivitetin, angazhimin në videon tuaj. Diçka tjetër që Izi ka shfrytzuar shumë mirë janë edhe YouTube Shorts. Një veprim i thjeshtë për ta bërë sot ose çdo ditë që do ju përmirësoj jetën. Hidh në kosh ose dhuro 10 çëra që nuk i përdor më. 7 zakone që na sëmurin. Mendime negative. Kjo për shembull është një short në cilën më pëlqen shumë mënyra se si flet. Pra, është shumë e lehtë po të bëjmë krahasimin midis video short që pam para pak sekondash dhe video short që po shikojmë tani. Gjumi i pakët dhe i parehatshëm. Dieta e varur ushqimore dhe dehidratime. Ngjecja në të shkuarën. Shoqërimi me njerëz negativ dhe humbja e kohës në rrjetet sociale. Mungesa e aktivitetit fizik dhe rrezeve të diellit. Okej, okay, kjo është e një video vërtet shumë e mirë në sensin që të bën që ta shikosh deri në fund, madje të bën kurioz që të klikosh dhe të shikosh më shumë nga ky kanal. Pra për këtë e kam fjalën kur them që narrativa duhet të jetë më e gjallë, më vivid, në mënyrë që ajo që do të thuash të përçohet qartësisht tek ata që ndjekin videon tënde. Do ishin disa komente të përgjithshme. Pra ka hapësirë për përmirësim, gjithmonë ka hapësirë për përmirësim, sa do mirë që mendojmë se jemi. Por do thoja që është një kanal që është një niche shumë interesante, ka shumë sens për punën që edhe Izi bën, pra sepse ka shërbime që lidhen drejt për drejt me këtë fushë dhe që mund të ndihmojnë atë që të sjellë më shumë brand awareness për biznesin e saj dhe njëkohësisht edukimin e audiencës për informacione të tilla që në përgjithësi mungojnë në gjuhën shqipe, pra nuk ka sensibilizim mjaftueshëm për tema të tilla kaq të dobishme. Këshilla tjetër që un kam për Izin do doja që të jetë më konsistente me postimet. Pra në qoftë se në videon e parë që ne pam, na premton në fund të videos që do postosh çdo javë, duhet të përmbahesh kësaj. Pra këtij rregulli që ke vendosur. Po ashtu edhe YouTube Shorts janë një mënyrë e mirë për të shfrytzuar që të merrni më shumë trafik dhe të rriteni më shpejt në YouTube. Prandaj, vendosni një rregull me veten tuaj, mbase do postoni le të themi një video në javë, por ditëve të tjera do postoj çdo ditë YouTube Shorts ose do postojm dy video në javë dhe ditëve të tjera YouTube Shorts. Tani që janë edhe YouTube Shorts aktive, është mundësia që ju të postoni çdo ditë në kanalin tuaj, qoftë video ose Shorts, me që janë një mënyrë më e thjeshtë postimi, por që mund të sillen shumë trafik dhe që mbajnë kanalin tuaj aktiv. Diçka tjetër që më vije në sy dhe tani para se ta mbyllim, është edhe thumbnail, pra fotoja që vendoset tek videoja. Duhet vendosni diçka që ka tekst të theksuar. Për shembull, në rastin konkret kemi rreziqet e fshehura të qëndrimit ndenjur për një kohë të gjatë, si të parandalojmë pasojat. Mund vendosësh diçka rreziqet e të qëndruarit ulur. Për shembull, mund të jetë titulli i videos dhe kjo të jetë sa më e theksuar tek coveri që kjo video përmban, në mënyrë që të krijojë sensin e urgjencës, pra që njerëzit të mendojnë po prit pak çfarë rrezikësh më kanë ose në muan që sëri ulur për një kohë të gjatë, duhet ta klikoj këtë video, t'i zbuloj dhe më pas një video tjetër e ardhshme mund të jetë disa sugjerime për të patur një jetë më aktive për njerëzit, sidomos për ata që ndoshta kanë një punë që nuk i lejon që televizin edhe shumë, mbase nuk ju jep as mundësinë që shkojnë ndoshta në palestër apo të merren me aktivitet fizik, çfarë do na rekomandoje, qoftë pjesa ushqyerjes apo edhe aktivitet fizik që mund të jetë ndoshta tek mospërdorimi i ashensorit për ishkallëve, kur shkojmë në punë mund të shkojmë këmbë, pra thjesht disa ide që më vinë në mendje për momentin. Pra do doja që të jesh më konsistente në postime edhe të marrësh në konsiderat elementet që ne përmendëm për sa i përket videos natyrësi, për shkrimit titujve, njëkohësisht edhe për shkrimit të videos, për kujdes në përdorimin e ëve. Shumë mirë që dërgon trafik edhe në platforma të tjera që janë të rëndësishme për ty. Për sa i përket hashtags, mjaftojnë deri në 3 hashtage sepse sigurisht mund të shikosh këtu, si për titullit vetëm 3 hashtage shfaqen. Dhe një pikë tjetër që unë do përmendja është edhe interaktiviteti në platformë. Në mënyrë që të sillni më shumë vizibilitet për kanalin tuaj, komentoni në kanale të tjera të ngjashme me ju. Po jo të bëni komente të tipit sub for sub apo më bëni subscribe, por jepni mendime rreth temës që trajtohet. Pra, në këtë mënyrë ju sillni trafik indirekt sepse njerëzit mund të bëhen kurioz për atë që ju bëni.
Dhe kjo është një këshilla vlefshme jo vetëm për Izin, por për të gjithë kanalet në YouTube. Pra kjo është e përgjithshme. Jini sa më aktiv në platformë, duke komentuar pra në kanalet të ngjashme. Gjithashtu keni mundësinë që në videot e ardhshme të marrim në analizë kanalin tuaj nëse ju komentoni në këtë video. Një koment ku ju thjesht na jepni një informacion për çfarë shfaqja juaj dhe çfarë qëllimesh keni ju në platformë. Ne do zgjedhim në mënyrë të rastësishme një kanal për ta marrë në analizë, sikur se morëm në analizë dhe kanalin e Izit në videot e ardhshme. Kjo ishte pra dhe sa i përket kanalit të Izit. Qofse dhe ju doni që të analizojmë kanalin tuaj, më thoni në komente. Dhe nëse kjo video ju pëlqeu, jepni një like dhe suportoni këtë kanal duke bërë subscribe, si dhe shtypni butonin e ziles që vi njoftime sa herë që postojnë video të reja. Do shihemi në videon e radhës përsëri dhe deri atëherë, mirupafshim.